Sai ta kontani, asaj që ai po i bën presion dhe thot nuk kosh presion ti kërkosh spakut. O zotri, në qovë se ti del për disa të njerën televizor dhe thua, pse nuk arreston Berishën, pse nuk heton Metën, pse nuk arreston këtë dhe këtë kryeministri, shantazh është, por duhet, pse s'ke bërë kallëzime, nuk do ishte shantazh në qovë se ti merë një dosje, dhe thua, në filan vit ka ndodhë këtë tender, kanë firmosi të 3-4 persona, shikoni që fa shkeles ligjore janë bërë, qarë fatura që janë, po janë pagu, na ku e ke spak ndi që hetoje. Ky do ishte kërkes për hetim. Po jo arresto këtë pa thënë asgjë konkrete. Po Berish, a ke 9 vjetë në pushtet? A ty e mërë janë gjitha dhe kanë qënë të 9 vjetë dhe janë prapë dhe aty do jenë. Dosjet që ka firmosur Berisha, Meta, e kush do tjetër, gjenëm në 8 vitet e pushtetit tyre, nga 2005 deri në 2013. Atëherë pse si merr këto dhe i çon spak? Pse si ka bërë këto 9 vite? Pse si bën tani? Nuk bën kallëzime ne tha zoti Rama. Ne si partia nuk ka parti në botë që bën kallëzime. Çfarë flet mu? Po shkelje penale duhet nëse ka ti konstaton që ka një shkelje penale. Dhe nuk e kallëzon, je fajtor, duhet ndiqesh penalist për mos kallëzim krimi. Dhe kryeministri ka mundësi shumë më të mëdha se një qytetar i thjesht ta gjejë një krim se ku ka ndodhur. Sidomos në administratë, që janë krimet e krimi ekonomik, të korrupsioni, tendra që zhvillohen. Ti nëse e di që ka shkelje të rënda dhe nuk bën kallëzime, atëherë duhet ndiqesh penalist për mos kallëzim krimi. E ka kodi penal. Këtë, kru që këto dëngla mos në e shesi ne, aj dhe ato ignorant këshiltar që e këshilojnë për tira budalëqe. Pse për sulmon? Pse për pra sulmon që ta, që ta mbyll, më falë, që ta mbyll përgjigjen, kjo është shantaj i madh dhe i fuqishëm që i bët spakut. Spaku e thash, nuk është se po e ndrit në këtë reform drejtësi që është bërë, që është organi kryesor i reformës drejtësi, se për këtë u bë, për të ftu korrupsionin në pushtet, në majat e larta të pushtetit. 6 vjet mas reformës, sa i bje, 6 vjet, po, mas reformës drejtësi, në korrik mbushen 6 vjet, mas reformës drejtësi, kemi një raportin më të fundit të Departamentit të Amerikanë të Shtetit që thotë, korrupsioni në Shqipëri është në nivel të lartë në çdo nivel qeverisje. Niveli më i ulët i qeverisjes, zonjë, është kryeplaku i lagjes, ose i fshatit. Niveli më i lartë është kryeministri i qeverisjes. Në çdo nivel qeverisje, thotë departamenti, korrupsioni është në nivel shumë të lartë. Ka kapur majat. Tani, ky del dhe i bën shantazh spaku pse s'arreston këtë dhe këtë dhe këtë. Ndërkohë që kishte 9 vjet, kishte dosjet aty, ndërkohë që i ka prap, mund t'i bëj të gjitha kallëzimet dhe e ka detyrim t'i bëj kallëzimet dhe nuk ka bërë asgjë. Po jo jap një shembull. Çka kemi bërë ne si parti politike kallëzim? Partia Demokratike për iniciatorët. 3 ditë rresht, me dosje, me emra, me nene të kodit penal të procedurës penale, grupi strukturuar kriminal, nga Edi Rama deri te këto Bllako po e këto që kanë qenë Koka, Ahmeta e gjithë deri te këta që spaku me vullnetin dhe shtytjen e tyre i la të ikin, nuk i arrestoi, që janë i Zoto, që është ai. Megjithatë Klodian Zoto. Klodian Zoto megjithatë Stella Gugalli. Atë që ikën dhe s'dihet se ku janë. Sepse që në 2020 që është bërë denoncimi i inceratorëve dhe deri tani që u arrestua Bllako dhe ato nuk gjenden më, po një vit e gjysmë. Çfarë bëri spaku? Ndërkohë që ka pasur kallëzime shumë herë, duhet fillonte disa vite përpara hetimi për inceratorët. Atëherë